Dhuksati, një nga 100 fshatrat e përzgjedhur nga qeveria shqiptare si destinacion turistik për dynet gjëmoi nga këngët dhe vallet tradicionale shqiptare. Mbi 150 artistë popullor nga zona të ndryshme të vendit në skenën e festivalit folklorik Divani Lunxhot prezantuan vlerat më të arrira të folkut dhe etnografisë. Si një prej festivaleve më të rëndësishëm të krainave jugore të vendit, në edicionin e 10 të tij, Divani Lunxhot bëri bashkë këtë gusht 14 grupe dhe ansamble popullore, duke nisur që nga Tirana, Berati, Himara, Mallakastra, Saranda, Dropulli, Libohova e Gjirokastra. Është era e parë që ne vedim në Divanin Lunxhot që thon këta, është krenari, është në nderë dhe në dinjitetin e këngës simariote që të jetë pjesë në këtë festival, mini festival të vogël. Pasi po të shikthejmë një çiksit më mbrapa dhe kokën më mbrapa, këto dy grupe dhe këto dy dëgjime të këngës simariote dhe të Lunxhotit janë shumë të hershme. Sot kemi sjellë Vajzën e Valëve. Një nga këngët më të vjetra, 100 vjet, i grupit të Neço Mukos. Edhe sot e sillim në këtë festival mbasi duam të kujtojmë atë lidhjen e vjetër që kanë këto dy vende. Unë jam pjesëtar i ri në grupin e Himarës. Pavarësisht se me këngën himariote jam rritur, no? Dhe mbasi u ktheva nga mërgimi, ju ktheva përsëri këngës së bukur himariote, dhe ishte fat që më pranua në gjirin e tyre. Dhe ndihem shumë i lumtur që vazhdoj, domethënë dhe këndoj derisa të mundem. Më vjen mirë që për 10 vite jam pjesë e ansamblit Lunxhëria, por edhe si prezantuese e këtij aktiviteti, është vërtet një aktivitet që po jep një dimension tjetër krainës së Lunxhërisë për promovimin e këtij potenciali që mbart. Më erdhi mirë që kishte shumë grupe pjesëmarrëse, ansamble, instrumentist. Për 10 vite ky festival ka treguar se është konsoliduar dhe është bërë një aktivitet shumë i rëndësishëm i të gjitha krainave në jug të vendit ku marrin pjesë grupe dhe ansamble jo vetëm nga Shqipëria, por edhe më gjerë. Ku ka më mirë të kesh folklor, ku ka më mirë që të jenë këta bartës të folklorit si të rinj edhe brezi i ri duke e përçuar sa më mirë. Jemi një grup i vjetër, flasëm të kemi marë pjesë në çdo festival në Gjirokastër, në shumë evenimente të tjera, një grup që është me këmbë në tokë, në tabanin popullor që i themi neve, jo të huazuar nga vëllë. Na melodi tjere jemi thjesht në melodin tonë lazrace. Një këngë është përshëndesë dhe një këngë lirike që do të këndojmë këtu për këtë vendimin. Tinguit e polifonis u alternuan me muzikën e orkestrinës së sazeve Rushnik Berat. Do të përfaqësohemi me një valle, një kabat dhe një dyken. Është një kënaqësi për ne se kemi herën e dytë që vim në divanin e Lunxhërisë. Është një popull mikprit me tradita dhe këngët dhe vallet do t'i shpalosim. Ansambli i Qyprlindër është një llogoritë e jemi krijuar në 2007. Kemi vajtur aktivitet në Spanjë, në Belgjikë, Poloni. Lari këto se i kemi tonat Turqi, Macedoni, Kosovë, ishim në Igumenica, në muajin Korik, dhe aktivitetet të ndryshme brenda festivale. Në të dy anetët e festivalit ishin prezent me interpretimet e tyre dhe artistë të minoriteteve grek e vlah. Gjithë vlehet e Lunxhërisë dhe të gjithë vlehet e Përmetit apo të Gjirokastrës apo vlehet e Sarandës, neve jemi që të gjithë në origjinë të largët frashëriote. Neve në gjithë Ballkanin na quajnë frashëriot. Kur shkojmë neve nëpër Ballkan, na thotë erdhën frashëriotët. Dhe neve sot këtu përfaqësojmë gjuhën dhe kulturën vllahe dhe erdhëm këtu në një emision të shkurtër për të paraqitur tre këngë shumë të vjetra të gjuhën vllahe. Nga të cilat dy janë shumë të lashta, të lidhen me polifoninë
dhe me elegjin e vllahës, e Gjus Vllahe, dhe një tjetër është e modelit qytetar të Gjus Vllahe. Jemi ka shoqata kulturore dhe Erbi, jemi shumë të gëzuar që jemi akoma të njerë pjesë e divanit të nxot dhe edicionin e 10. Sot do kërcem dhe do këndojmë valë nga zona jonë. Nuk i munguan skenës së këtij festivali as të rinjt, ata të cilëve po besojmë traditën. Ansambli Trad Folk Tirana dhe grupi këngëve dhe vallëve të shkollës Avni Rustem i Libohov performuan për herë të parë në këtë event. Disa prej këtyre janë Vallja e Shpalit, Dasma Tiranase, Marikaj e disa të tjera. Sa vjet ke te kjo ansambl? Un kam disa vite në këtë ansambl. Ansambli ka mbushur 7 vite dhe ka qenë një eksperiencë shumë e re dhe shumë emocionuese për mua sepse kam shtitur dhe kam eksploruar shumë vende të reja, por këtë kam si më emocionuese, është hera e parë që vim këtu. Un jam antar e ansamblit Trad Folk Tirana dhe kam 4 vite që jam në këtë ansambl. Çdo festival i ri, çdo vend ku ne marrim pjesë është një eksperiencë e re dhe si një adoleshente më pëlqejnë shumë këto eksperienca sepse mësoj më shumë për tradita e Shqipërisë. Më pëlqejnë shumë të gjithë vendet dhe kam vizituar shumë vende, por gjithashtu Gjirokastër dhe festivali i sotëm është më emocionuesi sepse nuk kam qenë këtu më parë. Kemi rreth një vit që jemi krijuar, nga në këtë një vit kemi marrë pjesë në shumë evenimentet të tila dhe është kënaqësi e madhe që dhe sot jemi pjesë e këti eventi. Ne si grupi Libovite jemi shumë të kënaqur që kemi mundësin të përcjellim këto tradita Libovite dhe normalisht ndihemi të emocionuar për të përcjell traditave këtu tek divani Lunxhot sot. Divani Lunxhot, një festival shumë planësh i traditës, përcjell traditat e bukura të folkut shqiptar pa lëmpas edhe veshjet popullore nga zonat e ndryshme, një pasuri e vyre e Shqipërisë e cila fal aktiviteteve të tilla po përçohet ndër breza. Originale lazratit. Është e vjetër, nuk është veshja originale. Sa vjeçare? Sa vjeçare? Që kur njohu vetëm që kam qenë fëmijë që kam marr pjesë në festival për herë të parë, këtë kam veshur dhe këtë po e vesh dhe sot e gjithë ditën. Sepse kur u prisi sistemi ne i mbajtëm nuk i këto veshje dhe po i kemi tona originale. Jo të bëra tani, se tani bënen, po nuk janë më, nuk mund ta quash originale një veshje. Është imituar. Veshjet tona janë karakteristike të fustanellës kryesisht, por edhe të shullvareve. Unë kam kostumin tim edhe shallvare, edhe fustanellë. Edhe fustanellë shajak, si që kam këtë, por edhe fustanellë të bardhë pambuku. A, ashtu, shoqërohet me këmish të zezë kur është me shajak, dhe kapele të zezë, dhe këto janë veshje të cilat i veshin të gjithë vlehet frashëriot dhe të gjithë vlehet e Greqisë Veriut, që janë me këto loj veshjesh. Dhe pastaj edhe migratorët tanë që kanë shkuar në Bulgari, në Serbi, në Rumani, edhe ata i ruajnë të njëjtët kostume që kemi ne, i kanë dhe sot në familjet e tyre. Kostumi që kam unë veshur, ka 58 vjet në trupin tim. O kam kënduar që 11 vjeç. Edhe sot, është kostum tradicional i krahinës Mallakasës. Mallakasëra është treve madhe, është 80 fshatra. Po kostumet e tjerë të grupit jeni munduar ti? Këtu janë të gjithë kostumet, në këtë prerje, në këtë, do të thënë, këtë kanë marrë, këtë model. Kostumi është kostumi i vjetër, 68-ën që e kam marrë unë nëpërmjet Guriut. Brezi është brezi original që ka pas komplet grupi dhe treve Mallakas. Tani këtë brezi kam vetëm unë, edhe Guriut që e kam shtëpi, kam të ri. Është brezi original, me gjithë kostumin komplet, nga këpucët deri te kapelja. Festës në zemër të lungjërisë, përveç banorëve u bashkuan edhe emigrantë ardhur në këto ditë vere, por edhe vizitorë që e kanë marrë rrugën posaçërisht. Madje edhe dëshira për të ardhur në vendindje është i pashlyer, i pa parë,
Edhe është ki vënd pikërisht që në atëre gjithmonë a bie, sidomos kur vinë këto edicione Divani Lëngjot edhe edicione të tjera që kanë të bëjnë me kulturën e zonës të lëngjërisë, sidomos të doksatit. Gje bukur, gje mirë që bëhet në fshatë këtu të neve, dhe kur vinë edhe të mërguar të tjerë, që jo vetëm nga Greqia, nga jashtë, po edhe të mërguar se dhe tani edhe ata që kanë në Tiranë, që janë lëngjot, të mërguar janë për neve, për lëngjërinë. Po lëngjëria i mbledh të gjithë, lëngjëria ka vend për të gjithë. Lëngjëria është derë e hapur, është derë e madhe. Ky festival i drejtuar dhe organizuar nga Koçë Vasili, që është ekspert në këtë punë, pasqyron gjithmonë më shumë nga viti në vit më mirë të gjitha këto pasurit të krahinës sonë të nderuar të lëngjërisë. Personalisht jam gjithnjë i dashuruar me krahinën tonë, pavarësisht që rroj larg brenda Shqipërisë, po jam në Tiranë, megjithatë vemi e vim her pas here. Kemi edhe një shoqat tonën me cilën grumbullohemi dhe bëjmë aktivitete ndryshme dhe me vlerësoj shumë këtë aktivitet që kryhet sot në lëngjëri, në mes të lëngjërisë, një aktivitet shumë i mirë qënë, i qënësishëm, ka 10 vjetë që dhe ka një origjin të qënësishme në këtë nisur nga pasuria kulturore e lëngjërisë, është kryuar grupi polifonik i lëngjërisë, grupi i këngëve dhe valloj lëngjote, e cila pasaj e këtë ka që gjërë, sa që krijuar edhe mundësin për organizime e këti festivali shumë të bukur. Unë jam dhëndër lëngjot, i me shoqe vjen nga lëngjëria, i ati, kështu që është një mundësi e mirë edhe për ne, për të ardhur, për të njohur aktivitetet kulturore të parëve tanë. Është një traditë shumë e bukur, që mbahet gjallë dhe unë jam shumë i gëzuar që jam këtu sot për të parë se si do të zhvillohet kjo aktivitet. Divani Lëngjot, i cili është kthyer në një veprimtari kulturore të konsoliduar të folkut dhe traditës, gjatë një dekade është mbështetur nga Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Bashkia Gjirokastër dhe Këshilli i Qarkut. Por si u krijua ky event? Festivali Divani Lëngjot është produkti i asamblit lëngjëria. Ne duke shkuar deri nga viti 2007, 2006, 2007, duke shkuar në shumë festivale brenda edhe jashtë Shqipërisë, lini idea që një festival të tillë siç organizohet në vende të ndryshme, ta bëjmë edhe ne në lëngjëri. Si frymëzim i parë ka qenë Ruta di Brane e Peshkopisë, kur ne kemi shkuar disa herë me asamblin, ne kemi pritur shumë mirë. Ata në kam vlerësuar dhe vazhdojnë të vlerësuar dhe të atërasit, kemi shkuar 6 herë ati në atë festival. Edhe me të këthyër këtu në 2008, ne ja përpozuam kryetarit komunës, sepse ishin komunat, këtë mendimi u përpunua, në 2009 nuk u bëse ke festivali komtarë, dhe fillesa ati ishë në vitin 2010. Dhe ne kanë arë grupe nga Kosova, në kanë arë grupe nga Makedonia, kanë arë grupe nga Malizi, në kanë arë Arbëresh, nga Greqia shumë herë, do të thuaj se në shdo edicion kemi patur grupet nga Greqia. Ne kemi përfshirë dhe grupet e vlejve, edhe sonde kemi hiru, presim të navijim e këto. Kështu që këj festival ka përcirë ato kufit e Shqipëris. Dhe vëndën, këtu ka naru edhe nga gjithë Balkani. Kështu që këj merë përmasat e një festival i gati edhe ndërkomtar. Kjo fëse ne e bëjmë në një fazë tjetër, i kemi të pa diskutuar ardhje dhe tyre. Ky festival ka një impact, do të shumë shumë të rëndësishëm, sepse këtu krikëzojnë kulturat, bashkëveprojnë kulturat, shkëmbejmë eksperiencën me njëri tjetërit, dhe këtu bëhet pasaj dhe lidhja e grupeve me njëri tjetërit. Ajo që kërkon ky lloj festivali, ngërshetimin e kulturave, bashkëtesën e kulturave, harmonizimin e kulturave, por duke qëndruar secili në originalitetin e vetë. Ky jubilej veçant përkon me 200 vjetorin e lindjes së Koto Hoxhit, veprimtar i shquar i rilindjes kombëtare, i arsimit e i kulturës, mësues i popullit, por dhe themeluesi i teatrit shqiptar. Më 1874, Koto Hoxhi organizoi shfaqjen e parë teatrale me subjekt nga Dasma e Lëngjërisë, me trupën e nxënësve të shkollës normale, Tazografia të Qestoratit.
Viti 2024 shënon gjithashtu 150 vjetorin e lindjes së teatrit shqiptar, ku përpara një shekulli e gjysmë ishte ky burr i zgjuar dhe atletar Lun Xhoti, i cili shkroi dhe vuri në sken një ngaritet më të bukur të vijimësisë së jetës, arritin e dasmës që u shfaq në qestorat.